Me çka merresh, vëlla, kallzom mas pak. Kurgjë, veç rri. Kallzom qysh ke arrit me bo kapital gati 1 miliard. Kurgjë, kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qështu. Sa banesa i ke tua qëtu në Skenderaj, kallzom? Një 10. Çikave e ke do hise? Po, i meriton hise me dhonë sa djalit sa çikës. Ka dy ja kom dhonë djemve edhe dy çikës, ma shumë po kom dashni me çikën se me djem, djemt janë shku në Gjermani, çikën e kom këtu. Qysh je? Mirë. Me shnet? Mirë. Si djali i ri. Ai, veç tu përtri. Tu përtri. Po. A ke net mu plaka hiç? Hiç. Hiç. Me çka merresh, vëlla, kallzom mas pak? Kurgjë, veç rri. Veç rri. Po. Ma di havxhi. Kom punu i ri kur jam kon, tash rri. A do të thotë tash vjen kjo që ti ke bo sene që sot me nejt. Po i kum bo. Valla do të pas koxha kapital njëri për me ra me nejt. Po nuk shpenzoj shumë në vend. Nuk shpenzoj shumë. Mos e bo milioner, vëlla, rastisht. Po dej ngat. Ngat milionit ja. Po. A më japish na 100.000 mu? 100.000, po ti çka më jap mu që me të dhon ato 100.000, do të më ndodh diçka. Po nej për ty. Po në për mu? Pa. Me që me vjedhë në për xhepa. Vlla, shumë kallzom qysh ke arrit me bo kapital gati 1 miliard. Kurgjë, kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qështu. Po, sa banesa i ke tua qëtu në Skenderaj, kallzom? Një 10. 10 banesa tua, a i ki? Veç tua dhe i ki me vllazën? Je veç të mija. Veç tua. Sa ti bën një banesë veç me dasht? Po i bën ja 60.000 euro. Një banesë. Pse s'pi shet 60 për herë, vlla, 10 ata. E çka më bën tani? Paret harxhohen. Tani fëmija jesin pa pare, pa kurrë. A jo ke do fëmijë në një? Po. Çikave e ke do hise? Po. Qera, vlla, shqiptari që i jep çikës hise, halal ku, vlla, se rrallë me një njeri. A ja, njëjtë është e barabartë me djem. A duhet, a meriton çika me dhon hise, vlla? Po, i meriton hise me dhon sa djalit sa çikës. E çfarë mendimi ki për këta të cilët nuk i dhojnë hise çikave? Po, çka ki me pas mendim, unë s'më ndikoj kurrgjë të ta, mo gabim e kanë. Se ajo është evladi tina njëjtë, është si atë. Vlla, a ke punu për këta trull që i ke pas, apo të ka dhënë trashëgimi? Me babën kena punu edhe kem ble. Kena ble në 88-ën. Sa i keni ble atëherë, kallzom? 120.000 marka. Sa ari sa e këtjera? 36 ari. Që ky objekti është, që ky objekti që më rojtë. Që ti ke pas tokën ti, jam midis qendrës, ha? Midis qendrës. Edhe të që të kanë 10 banesa? Jo, që tu i kom 4 edhe 6 poshtë më rohen. Qashtu edhe vllaznija i kanë. Midis qendrës, se keni të shumë e qira? Nuk e di, hala sa të bëhen më remet, djem, ja kum, janë në Gjermani, djem ja kum do. Çikës ashtu. Sa çika i ke? Në të bojnë, një çikë, dy djem. Një çikë, dy djem. Çikës e pas ka dhënë një banesa dy? Jo, çikës, sa djemve, sa çika. Ka dy ja kum do djemve, edhe dy çikës, tani tjerat këshyrëm. Mas meje ti dojnë. Barabart i ki do, a? Ja, barabart. A çika bile, ma shumë po kom dashni me çikën se me djem, djemt janë shku në Gjermani, çikën e kom këtu. A ma shumë janë çikat, a djemt për prind? Vallahi, mu më dojnë si çikat, si djemt, si çika, si djemt njëjtë më dojnë. Kallzom se janë ma shumë për prind. Pa çikat janë pak ma të dashne, ma të dashne janë pak. Se djemt pak e kanë menën ma të madhe, pak edhe bëvakia edhe gratë ka pak. I shtina? Jo, jam i shti, po jam një mujnë ka pak që... Jo, pin me që dhe? Po, ka pak. Do më thonë, vlla, a i ke jetë munol me bledhën e tokë tjetër, apo... Që më vynë? Që po të milioner, po tani. Po. Që 10 banesa, ka 60.000, nga 1 milion që të koke. Që aty dikun? Plus djemë tani mu, diçka milionin për kapshe. Po, qashtu. Zotit poftet njerë, ta dhash netën, halal të koft. Shqiptare që ka punu në vakt, për sot. Me çka merresh, vlla, kallzom mas pak? Kurgjë, veç rri. Kallzom qysh ke arrit me bo kapital gati 1 miliard. Kurgjë, kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qështu. Sa banesa i ke tua qëtu në Skenderaj, kallzom? Një 10. Çikave e ke do hise? Po, i meriton hise me dhon sa djalit sa çikës. Ka dy ja kum dho djemve, edhe dy çikës, ma shumë po kom dashni me çikën se me djem, djemt janë shku në Gjermani, çikën e kom këtu. Qysh je? Mirë. Me shnet? Mirë. Si djali i ri. Ai, veç tu përtri. Tu përtri. Po. A ke net mu plaka hiç? Hiç. Hiç. Me çka merresh, vlla, kallzom mas pak? Kurgjë, veç rri. Veç rri. Po. Ma di havxhi. Kom punu i ri kur jam kon, tash rri. A do të thotë tash vjen kjo që ti ke bo sene që sot me nejt. Po i kum bo. Valla do të pas koxha kapital njëri për me ra me nejt. Po nuk shpenzoj shumë në vend. Nuk shpenzoj shumë. Mos e bo milioner, vlla, rastisht. Po dej ngat. Ngat milionit ja. Po. A më japish na 100.000 mu? 100.000, po ti çka më jap mu që me të dhon ato 100.000, do të më ndodh diçka. Po nej për ty. Po në për mu? Pa. Me që me vjedhë në për xhepa. Vlla, shumë kallzom qysh ke arrit me bo kapital gati 1 miliard. Kurgjë, kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qështu. Po, sa banesa i ke tua qëtu në Skenderaj, kallzom? Një 10. 10 banesa tua, a i ki? Veç tua dhe i ki me vllazën? Je veç të mija. Veç tua. Sa ti bën një banesë veç me dasht? Po i bën ja 60.000 euro. Një banesë. Pse s'pi shet 60 për herë, vlla, 10 ata. E çka më bën tani? Paret harxhohen. Tani fëmija jesin pa pare, pa kurrgjë. A jo ke do fëmijë në një? Po. Çikave e ke do hise? Po. Qera, vlla, Shqiptari që i jep çikës hise, hallall të koftë vlla se rrallë me një njeri që. A njëjtë është e barabartë me djem? A duhet, a, a e meriton çika me dhon hise vlla? Po, i meriton hise me dhon sa djalit sa çikës. E çfarë menimi ki për këta të cilët nuk i dhojnë hise çikave? Po çka ki me pas menim, unë s'muj ndikoj kurgjë te ta, mo gabim e kanë. Se ajo është evladi i tina njëjtë është si atë. Vlla, a ke punu për këta trull që i ke pas, apo të ka ardh trashëgimi? Me babën kena punue edhe kem ble. Kena ble në vitin 88-ën. Sa e keni ble atëherë kallzëm? 120.000 marka. Sa ari sa hektara? 36 ari. Që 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 ky objekti është, që ky objekti që më rojtë. Që ti ke pas tokën ti, ja, midis qendrës, a? Midis qendrës. Edhe pra, që do të kanë 10 banesa? Që, jo, që tu i kom katra edhe 6 poshtë më rohën. Qashtu edhe vllaznija i kanë. Midis qendrës, e keni të shumë me qira? Nuk e di, hala sa të bëhen më remet, djem, ja kum, janë në Gjermani, djem, ja kum do. Çikës, çikës ashtu. Sa çika ki? Në të bojnë, një çikë, dy djem. Një çikë, dy djem. Çikës e paska dhon një banesë a dy? Jo, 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 çikës, sa djemve, sa çika. Dy, ka dy ja kum djemve, edhe dy çikës, tani tjerat këshyrëm. Mas meje t'i dojnë. Barabart i ki do, a? Ja, barabart, barabart. A çika, bile, bile, ma shumë po kom dashni me çikën se me djem, djem që në shku në Gjermani, çikën e kom këty. A ma shumë janë çikat, a djemt për prind? Vallahi, mu më dojnë si qikat, si djemt, si qika, si djemt njëjtë më dojnë. Kallzëm cilët janë ma shumë për prind? Pa, pa qikat janë pak ma të dashne, ma të dashne janë pak. Se djemt pak e kanë menën ma të madhe, pak edhe bëvakia edhe gratë ka pak. I shtina? Jo, jam i shti, po jam një mujnë ka pak që... Jo, jo pin me që dhe? Po, ka pak. Do më thonë vlla, a i ke jetë munol me bledhën e tokë tjetër, apo... Që më vynë? Që po të milioner, po, po tanin. Po, po. Që 10 banesa, ka 60.000, nga të një milion që të koke. Që aty dikun? Plus djemë tani mu, diçka milionin pe kapshe. Po, po, qashtu. Zotit poftë të njerë, ta dhash netën, hallall të koftë. Shqiptari që ka punu në vakt, për sot. Me çka merresh vlla kallzëm as po? Kur gjë veç rri. Kallzëm qysh ke arrit me bu kapital gati 1 milion. Kur gjë kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qashtu. Sa banesa i ki tua që të Skenderaj kallzëm? Një 10. Çikave e ke do hise? Po, i meriton hise, me thonë, sa djalit, sa çikës. Ka dy ja kum djemve, edhe dy çikës, ma shumë po kom dashni me çikën se me djem, djem që në shku në Gjermani, çikën e kom këty. Qysh je? Mirë. Me shnet? Mirë. Si djali i ri. Ai, veç tu për tri. Tu për tri. Po. A keni mu plak a hiç? Hiç. Hiç. Ja. Me çka merresh vlla kallzëm as po? Kur gjë veç rri. Veç rri. Po. Ma di havxhi. Kum punu i ri kur jam kon tash rri. A do a do të thotë tash vjen kjo që ti ke bo sene që sot me nejt. Po i kum bo. Valla do të pas koxha kapital njëri për me për me me nejt. Po nuk shpenzoj shumë në. Shpen, nuk shpenzoj shumë. Mos e bo milioner vlla rastisht. Po dej ngat. Ngat milionit ja. Po, po. A më japish në 100.000 mu? Edhe... 100.000, po ti çka më jap mu që me të dhon ato 100.000 do të më ndodh diçka. Po nej për ty. Po në për mu? Po. Me që me vjedhë në për xhepa. Vllashku kallzëm qysh ke arrit me bo kapital gati 1 milion. Kur që kem pas trull, trashëgimi, kena dho për ndërtim qashtu. Po, sa banesa i ki tua që të Skenderaj kallzëm? Një 10. 10 banesa tua, a i ki? Veç tua dhe i ki me vllazën? Jo, veç mi.